Ushtria izraelite po planifikon një operacion të ri ushtarak në Ripin e Gazës pas sulmeve të përsëritura me raketa nga kjo zonë. Një zëdhënës i ushtrisë tha se në një thirrje në gjuhën arabe, u është kërkuar banorëve të disa lagjeve në veri të Gazës që të largohen nga shtëpitë e tyre e të vendosen në perëndim të qytetit të Gazës. Për shkak të bombardimeve të vazhdueshme nga kjo zonë, ushtria dëshiron të ndërmarr veprime kundër Hamasit dhe organizatave të tjera terroriste, tha zëdhënësi i ushtrisë. Organizatat humanitare e kritikojnë me forcë thirrjet e rregullta që Izraeli u drejton civilëve në Ripin e Gazës për të larguar nga vendbanimet e tyre. Urdhrat e vazhdueshme për evakuim po i sfilisin familjet në Gaza dhe po e bëjnë shpëtimin e jetëve jashtëzakonisht të vështirë, tha Martin Frick, drejtori i zyrës së programit botëror të ushqimit të OKB-s në Berlin. Prej urdhrave të një pasnjëshëm për evakuim që nga tetori i vitit 2023 në Gaza është zhvendosur thuajse çdo banor i saj. Në bisedimet e zhvilluara në Kairo për një marrëveshje armpushime mes Izraelit dhe militantëve islamik të Hamasit në Ripin e Gazës, janë bërë përparime, tha ndërkohë zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të SBA-s John Kirby. Tani të dyja palët duhet të takohen dhe të punojnë drejt zbatimit të marrëveshjes, tha ai. Kirby i quajti bisedimet e zhvilluara së fundmi në Kairo si një hap paraprak për negociatat më tashme. Sipas tij, në raundin e ri të negociatave në kryeqytetin egjiptian, merr pjesë edhe shefi i CIA-s William Burns. Pala izraelite përfaqësohet në Kairo nga shefat e shërbimit sekret David Barnea dhe Ronan Bar. Izraeli dhe Hamasi nuk negocion drejt për së drejti me njëri tjetrin, por përmes SBA-s, Katarit dhe Egjiptit, që veprojnë si ndërmjetës në bisedimet indirekte.